tu bërë ako e një gamer a mirë sardët në Gamecast TV, unë jam Etsi. Ku jeni familje e me, ku jeni më të majtë në vend. Pse mos me bo une qëtë video. Kjo është fundi vitit, i 30 është sëtë. Në kanë betë, ma pak se 24 orë. Për me hinë 2017, u konë një vit i mirë për mu, jëmë knoq me juve, ndoket si u këmë knoq edhe unë e juve, edhe e qita perike në njësat style i ri. Sot këmë pas plan me bo edhe një video GTA 5, po zdi qka u korruptu diçka GTA 5, që i se këmë pas një me mod, sa një e këmë pas që online u korruptu, në dyja të duft me shlyt, tash jam të instalu për 2 orë kryen, qështu që mundona për 2 orë, tëna mbas 2 orëve, kur kryet me bo edhe në e video për nesër. Po qka kom qef une me bo? Kreti ju që a kini GTA 5 në PC, nesër në ora 6, që të vakë, kismet prej Zotit, kush ka kohë, kisha pas qef me hi me lujt GTA 5, kreti ju që a kini GTA 5. Muras aty në ora 6, bash unë jëmë të e bo qëtë video në ora 6, po e këmë aplaudu në ora 8, normal, e këmë postu. Na him edhe më ledhem, veç i shala së nalet rryma, ose diçka se këtu ka njerë nalet rryma, edhe po deshtojmë, po i shala nuk deshtojmë nesër, mundona nesër në ora 6, me him e lujt bile një 40 minuta me nxiru me juve GTA 5 veç në për qytet të botë të lovi, marim kere, shkojmë dika mundësisht me pas ton që aty qatin e lëshumë voice-in se nuk u me mujtë ose e qeli edhe një Skype Gamecast TV, mas mirë e qeli një Skype Gamecast TV edhe e qesë për fundi që saj videos, qërëni qëtu description për fundi e kini bash temin, Skype-in, ku mundërim me bo add ton, ku ton me du mi u pranu, nuk ku mu konë shumë aktiv me qatë Skype, po ka njerë kur hi, du me fol me tonve, me juve. Ju mundërim me bo Skype-in, bëma një add sa ma shpejt, kur ma bë një add, ku më thonë ora 6, dëna me hi, me lujt GTA 5, kush ka GTA 5, asë të një loj tjetër. Nuk po muj me bo live stream e kom të blokume derin shkurt, se ishim hi me bo live stream, po fajm derit shumë që po më përkroni, fajm derit shumë që jena na krejt youtuberat që tu për mju knaq juve, me na këshyr video, videot jak një nis ju për na vlerësoni. Jo kjo ma i nejt, kjo ma i posht, jo kjo ma i nejt. Ato komente, kur thuni kjo ma i nejt, ti e ma i posht, ato absolut ju veç nërmez veti që aty e kini kryu që aty që të send, që neve as nuk ta bo dert, mu për veti nuk bo dert, edhe mu kon që tash menimi i subave që po kom qef me bo video që ju knoqin juve. Qysh me përfundu që 2016 ma mirë se me juve, s'ka kur që sheqë. Unë hirav shka ora 18, ose 6. Si jë mësu me flokë me mbyte në shishke, të më hine për sy. Lujmë derin 7:15, jëmë online. Që aty cilëm, kom që mos më vra aty, se PlayStation 3 shë pa ta bu një video, hira i ton aty, sa këm dash me bo planin kjo po folim fillim kërë këm përdor PlayStation 3 shën se tash nuk e kom sa e bëjsh a planin për diqka me bo na vrojshin meni herë u bëj këtë të lovi aty me bombe me krejt s'po kom qef mu me ndodh me neve qaj sen po kom qef ton me marrë ka një kërë mu më ledh një vend Skype-in ma bë një adë edhe që ashtu të cilëm në për qitet bojmë kërdi vrojmë pëllit po ndërme zveti mos më vro edhe që ajo video kër kryet ko më mundu në ora 11 me qit
du me thonë një, ko me hi në ora 3, 3 gjysë si gjithë, 6 të gjysë, ko mundu me konë me juve, me po video, 6 saati, edhe 12 saati, 11 saati postohet ajo video, ta manë mundën i me këshyrë me në zonë për vitri, edhe fajmë derit shumë që e kryumë, që ka që një familje të madhe, shumë jo miknaqë që me juve besoni, se kom thonë nishin herë për ata që po më përkrajnë po foli, se për ata që s'po më përkrajnë s'kom qka me fol, po hajtë mu i mi thonë edhe atyn me fajmë deri që jonë atyn Channel Temin, që ato që po komentojnë dhe të komentojnë, se cili e ka mendimin e vetë, po unë e tonëve, ja u du të mire, du mi thonë urime 2017 që është që live edhe që jena ma pak se 24 orë 2017 i sholan 2017 ju plotsohen krejt dëshirat që i kini nëse diçka doni me arrit kape një lidhjo një qasaj pune edhe veç bëni një qatë pune dhe normal kini me pa suksesin të ardhë ka daldale jo me një herë sukses që shpresa njeri po kapit një sendit edhe po shkon dhe i ndiku e shë nuk o ka hec edhe ndërzot bashkë aty ku e ndërzot ty ti dit duesh me dit se dhe dikush ja ka njës me ty bashk edhe u ardesh aty ti e ndërzu ajo shku të nete o shku ta shështaj nelt ti të nga mavon e këshyre dhe thush pse nuk o më vazhdu edhe une me po që atë sen që si tash i shakon sa kyshtu e për me osme ardhe aty me thonë pse o që kjo ma nejtë, unë e ma poshtë ka punat diqka me arrit një preqilcave të suksesit. Mos më drëzu kur. Nuk kom e bot diqka video special diqka për 2016 që a kena bo, kom dash me mledh krejt copa prej videove që i ku pas ma të mira e mi mledh po kom pritu qështu që më karon mend mu mledh me juve edhe me mshel që të vit me juve. Juve që e një kompjuter që e kini normal gëto anë. Unë e po kom qef ju në komente me përshkru sa ma pak atë qysh ju ka kalu viti 2016. Du me thonë në diku në 10 fjallë përshkru një vitin 2016. Mirë, keq, u konë mirë, u bo keq, u konë keq, u bo mirë. E kini një qëllim, ja kini njës një qëllimit në 2016. Une ja kom njës që të Channel fund 2015. Du me thonë u bon një vit diqka 2-3 muj u bon. Ka hec ma mirë se sa që komendu. Une komendu bile për një vjet e i kapi dhe të misu bas i kapi. Po une kom thonë prej fillimit kër ja kom njës qëllimi e më është 100.000 suba. Në bas 100.000 suba dhe që kanë dollë, zdi veç 100.000 suba i kon mu kanë pjek në kry, qaj 100.000 shë mu ka pjek në kry edhe dona me shku ka daldale. I shala mundë me mbri, rruga është gjatë, dere aty, edhe na i kem veç Kosovën dhe Shqipnin edhe normal diasporën pak që ta qenë shqiptartë jashtë ku folet Shqip se me pakon anglisht me 600 e kusur 700 video se i kom njëri kish arrit shumë si që kjo numër që e kom arrit une po jo mi knaqëm se e nam ledhë të një vend edhe nuk po kom qef bilen 2017 me që urejtje ju njoni me tjetrin po kom qef mi u po tonve bashk se une kom qef që Channel mu kon ton bashk mu pakon Channel internacional dhe mu shojt nuk ma kish ni mu shojt ndërmez veti nuk ma kish ni po shojni shumë nuk o mirë se me që ato që po shojsh në është në tarmen s'po thom mundësh me arrit diqka si për shambull mu që më ka ndodhë diqka mu më ka ndodhë se me njeri ku jëmë konë ma i ri sa ju ku jëmë pa jëmë rej ku jëmë pa rrugës jëmë rej me ta jëna shajte
Gjithçka çka është kanë bë. Një herë na ka rënë mendaj bashk. S'kena mujt me bë probleme shkak se janë po ndonë rona, s'diç fjala fjala zë, no no no. Ja kena nis çati me folta, tona mo kursi ran dojë na pun shok më të ngushtë. Halojë na shok. Se po du me thonë, ata që e ku mërejt shumë, ta ne e ku më bëhë me dashë si kur shokë. Qështu që une e për veti, kom qep një pa tonë me mirë, mos më shojtë, ju mundeni me thonë, kush jeti me në mbajt neve këtu ligjerata, neve edhe prej në thonë që ta për nësë ndikojnë ma dim, po miro me ndiku, miro me mësu, edhe bëni një ata që ka ju dënë zemra. Bën ato që ka të dënë shpirti edhe mos të ndinë. Shkolla nr. 1, kryin shkollën. E për tash na dëna me përfundu këtë video, pak unë folë nështë që ka duhet e që ka zduhet, nështë për diko një më konë boring. Për ata që më kanë kuptu, po ata që e kanë një synim të mirë një jetë, ata më kanë kuptu mirë, na dëna me vazhdu nesër normal me gëta, mu isha sot me bo edhe një video Battlefield, se nesër e kësha posu një GTA, një Battlefield edhe plus një me Juve, du me thonë qaj me Juve mu kon videoja e tret, tash mundona, tash veç pokqyri edhe sëm kam bet në GTA mu instalu, rafsh edhe 1 ore 40 minuta du të me prit mu instalu GTA-ja, du me thonë ju kur keni me qyrë që të video veç GTA-ja ku mu kon e instalu me të une, fajmë deri shumë që ju ka pëlqy qaj jo me moca qaj që ajo video me Mercedes mu më ka pëllqy tepër, po mu kanë shly krejqë ta. Bërëm njëja të ty në GTA, bërëm njëja të Skype, që të Skype e kom vish për juve, edhe të mledhen nesër, të mledhen bojmë bum, mos të nalim, ta rutullojmë Los Santosin. A dëna me rutulluz Los Santos, mos milion, frymë maras të një policit, bile e bojmë një challenge aty. Shkojmë tonë dika në që anë gjuhëm nuj, nishin veta edhe po këqyrim sa do që jena edhe po këqyrim kont e hanë përshkaqeni mas pari. Du të me po edhe njerë një me qatë video, sa ljosë s'kena po qëtë e kumbohën e njerë me përshkaqeni logë video, po që tonë me shku 5-6 rrët edhe me këqyrë kush ka fatin ma të keqë. Kone, anë unë e di se me bo me këta youtubera tjerë, qatë video mu më kishon kërë përshkaqeni. Pse po do mu më kishon kërë përshkaqeni se gjithë mund kërë jem të lutë Battlefield kërë na dhe dve këtu e marrë një bazë PAM si të kërset plumi parë mu më ka plumim edhe gjithë të shaj qështu qëtë se edhe mu më hanë përshkaqeni urime 2017 ju që e këqyri një qëtanë 2017 edhe ju që e këqyri 2016 urime edhe juve 2017 ju tu suksesin e madhë. Mledhëm i nesër në ora 18 ose 6, ta kalim Los Santosin.